që nga vitit 2020, kuru detyruan të shkoni në hagë e shkrerët e ushtrisë qilirimtare, po unështruan të gjitha procedurave të përcaktuara për ta. Por mbrojtja tyre, po i konsideron si të vonuara e krejtësisht të qëllim Por më shumë gjatë konferences së të premë të e qështjes, ata akuzuan dhomate specializuara se nuk po e bojnë punën si që duhet në nëzjerjen e së vërtetës. Ata po bëjnë për ngejësa gjatë gjithë procedurës, po i shkeri në fatet, po vonohën në dhenën e materialeve dhe në disa raste, si që pa me dhe sot, në mënyrë të qëllimshme, nuk i paracisin provat. Duhet të në këtë aspekt, ta zhidhëm, sepse nëse vazhdojmë si kurse po vërpron prokuroria, të akuzuarit do të mbetën të pakten edhe 3 vjetë në paraburgim. Nëse gjithë shka vazhdo kështu, atëherë avokatet ka në plan që vetë të fillojnë punën rrëth kërkimeve të domëzdoshme për të mbrojtër klientët e tyre. I ndëruar gjukatës, besoj e di këtë gjë, klientët tonë duan të filloj gjukimi, por edhe gjukata ka nevoj të filloj gjukimi, nëse nuk vendosim afate, do të shtyjet gjithmon, nisja gjukimit nuk është në interesin askujt. Njëherë prokuroria thot jemi gati të fillojmë gjukimin e janar, pas ta i thonë në materialeve jemi gati të apërfundojmë më 31 janar të 2023 nuk funksionojnë kështu këtë gjera. Avokati ish presidenti të Kosovës kërkoj largimin e protokollet me të cilet të mbrojtësit janë të detyruar të intervistojnë dëshmitaret në pranit të zëpësës. Diskutimet e avokatëve në këtë konferinc u konsideruan të kem pasur një qëlem të veçantë si pas trupit gjykues. Kjo është përpjekje e mbrojtës për të ndryshuar rëndin e ditës e seancës. Avokatët kërkuan po ashtu që prokuroria të njoftoj nëse disa ish pjesar të uqëkës nuk janë më të dyshuarë.